Ju jeni nga Tirana, apo? Po, unë kam lindur në Tiranë dhe prindrit të dy kanë lindur në Tiranë. Në qëfar zonë, në qëfar lagje? Tek sot është lagja 8, atër ka qenë lagja 3. Referencat janë Selvia dhe Medreseja. A, Selvia dhe Medreseja. Do më tënë, është rrugica ku ndodhet shtëpia ime, është një prerje, do të e pingull, midis derës infektivit vjetër, ku ka qenë stacioni autobuzit Unazës, dhe Rizacerovës që vjen nga Medreseja. Pra është një nga lagjet e vjetra të Tiranës. Dhe ndër lagjet vjetra sot, themi se atëherë kur është ndërtuar shtëpia ka qenë në periferi të Tiranës. E qartë. Sepse gjyshrit kanë ardhur nga Dibra në vitet 20, ndërkohë që gjyshrit nga ana nënës kanë ardhur nga Kosova. Afërsisht në njëjtën kohë, madje me shtëpitë afër njëri tjetrit. Si ka qenë fëmijëria në këto rrugicat e Selvis, pas shkolla, këtë vjeçarja ku? Skënder Çaçi, afër shtëpisë, po kështu afër te medreseja, dy shkolla 8 vjeçare afër njëra tjetrës, Shkëndër Çaçi dhe Misto Mame. Shiko, fëmiria është me kujtime të ëmbla. Me thënë drejtën, nuk kam takuar, se pak njerëz kam takuar që nuk kanë kujtime të ëmbla nga fëmiria, pavarësisht në kushtet që e kanë kaluar, dhe sigurisht fëmiria e brezit tim është një fëmirie kaluar në vitet e fundit, dekadet e fundit të regjimit, me deprivimet mëdha. Por, kur je fëmi, këto deprivime nuk i ndjen, nuk i përjeton, siç mund t'i rikujtosh më vonë si kujtesë kolektive. Kujtesa personale, individuale imja, po dhe shokve, do më thënë, kushërinve, sa të herë kalonim shumë kohë dhe me kushërin të parë. Vërtet. Është kujtime të fëmirisë mbeten të ëmbla. Në veçanti, për zonë ku kam lindur dhe ku kam jetuar për një kohë kaq gjatë, një zonë që ka ruajtur ato tiparet, ruante ato tiparet e Tiranës vjetër, me shtëpi një dhe dy katëshe, pa pallate, kishte pallate, disa u ndërtuan më vonë, po ishin, si më thënë, në kufi të zonës tonë. Në një farë mënyrë, përcaktonin kufirin e lagjes, kur i thonin kuptimin e lagjes ku... Mahalës, po. Me gjelbrim, afërsit madhe me komshit, me njëri tjetrin. Pra, një univers më vete, i cili, të paktën derisa fillon dhe zhvillot edhe ndërgjegja sociale, bashkë me të dhe vedia sociale dhe politike, deri atëherë mbushur me një ëmbëlsi të patrazuar. E kuptoj. Sigurisht me ngjarje që ilustron edhe domethënien e asaj kohe. E qartë. Gjimnazi tek Sami Frashëri. Pak më larg, lagje tjetër. Normalisht duhet isha te Gjimnazi Partizani, ku shkuan dhe shumica e shokëve dhe shoqeve që mbaruam së bashku Skënder Çaçin. Por me insistimin e prindërve, veçanërisht të nënës, ishte vetë mësuese. Si më thënë, edhe për reputacionin që jo më kotë kishte Sami Frashëri, si një nga gjimnazet më të forta, i thonin atëherë. Po, e vërtet, kështu mbaj. Po, dhe atje nisa dhe përfundova studimet e gjimnazë. Cili është modeli juaj prindëror? Baba juaj nuk jeton më, është ndarë nga kjo jetë, por cili është modeli juaj prindëror? Çfar morët nga familja juaj? Shikoj, unë kam patur një fat të jashtëzakonshëm sa e takon dashurisë me cilën jam rrethuar kur i thonë që momentin e parë. Prindit e mi, do më patën fatin që të më kishim pas 10 vjetësh martesë. Jo se nuk dëshironin, po ashtu rodhën ngjarjet, pra isha, si më thënë, i mbijetuar i një peripecie me styre prej 10 vjetësh. Dhe lindja ime u shoqërua me një gëzim të madhë familjar, kur i thonë dhe farefisnor, nga të dyja anët e familjes, nga anë e babajt normalisht dhe nga anë e nënës. Dhe, ndonë se unë këtë nuk e kam përjetuar vetë, sepse forë që njësë përjeton gjë, kam përjetuar, si më thëmë, jehonën e kësaj në vitet e fëmiris, një kujdes i ashtë zakonshëm nga gjithë, një dashurie i ashtë zakonshëm nga gjithë, pra e më rritur një ambjent me shumë, shumë dashuri. Dhe në fakt edhe marrëdhënia midis prindërve ka qenë e tillë. Sa e mbaj mend jetë e motë, kur i thonë që nga 4 vjeç, 5 vjeç që fillon e kupton gjërat. Deri sa babai u nda nga jeta në 2021-shin, marrëdhënia mes tyre ka qenë një marrëdhënie, zdiç të them, për te model. Do të thënë, me një respekt jashtëzakonshëm, një dashuri jashtëzakonshme, konservator, do të thënë duhet të ishe kujdesshëm ta kuptoje momentin kur e afeksionit mes tyre, por me një afeksion të thellë me njëri tjetrin. Dhe sigurisht
për një fëmijë nuk ka gjë më të rëndësishme se sa modeli që të përcjellin prindrit. E qartë. Këtu jemi me vllajin tuaj. Këtu jam me tim vlla dhe jemi tek në ditëlindjen e tim më në nëse zgabom, këtu do të jetë 2020-a, 7 qershori 2020-s, ditëlindja e nënës. Vllai është sa vjet më i vogël? 4 vjet më i vogël, 78-a. Dhe çfarë profesioni ka? Jurist gjithashtu, po kështu në Universitetin e Utrechtit. Juridiku ishte zgjedhje të dyve apo ndikim nga prindrit? Jo, nuk mund të them që ishte ndikim nga prindrit. Fillimisht unë doja të studioja mjekësi, me thënë të drejtë. Sepse koha kur duhet planifikoja studimet ishte akoma regjimi ishte akoma në fuqi. Dhe fakulteti juridik ishte jashtë si më thënë pritshmërive, jashtë imagjinatës me përshtim të atyre që ishin pjesë e nomenklaturës, rrethit para apo dytë nomenklaturës. Kam qenë 16 vjeç gjysmë kur nisën ndryshimet politike. Në fakt ka patur gjithmonë një interes tek historia, tek politika dhe u përfshiva që i vogël me to. Dhe me thënë drejtën ku mu dha mundësia për të studiuar, si me thënë, drejtimin e parë që doja të merja ishin shkencat politike. Aty ndodhi një farë keq kuptimi. Shkencat politike nuk ekzistonin si fakultet në vete, po ekzistonin si departament tek fakulteti humaniteteve. Po sa u sqarua kjo, unë isha regjistruar në juridik dhe kisha marrë drejtimin tim në drejtën ndërkombëtare. Zoti Basha, ju pas keni pasur një fat të madh që në momentet e ngatresave fillestare, do të thonë shkenca politike e sot mund mos ishit fare këtu. Se di, ka shumë njerëz që thonë që shkencat politike nuk janë për ata që duan angazhim politik, por për ata që duan studiojnë politikanët. Por fati ju pas kanë ndjekur që 16 vjeç. Fakti është që juridiku me thënë të drejtën më grishi shumë. Në veçantie drejta ndërkombëtare publike. Dhe më pas e harrova, si më thënë, synimin fillestar që kisha për studiuar shkencat politike. Dhe vllai ndoqi të njëjtin drejtim. Nuk është se, si më thënë, nuk ishte influenca ime, por ishte, mendoj që jemi një brez që kishim një interes të madh, si më thënë, në çështjet publike. E kuptoj. Dhe në çështjet ndërkombëtare. E qartë, një familje tradicionaliste me me rregulla dhe norma të një tradite të vyer familjare shqiptare që ne trashëgojmë, një juridik dhe vjen dhe njëja me Aurelon. Si? Shiko, ne kemi qenë në të njëjtin gjimnaz bashkë. Pavarësisht se marrëdhënia është, domethënë, konsoliduar në gjatë kohës që ishim në studime dhe ishim të dy së bashku në universitet, në të njëjtin universitet. Por fakti që njiheshim që më përpara, që kishim një miqësi, kishim miqësi, thjesht miqësi, dhe do ta them hapur këtë. Mendoj që ndihmoi në dhënien shtatë një marrëdhënie që ishte tashmë miqësore dhe serioze dhe më pas si më thënë një marrëdhënie e qëndrueshme për gjithë jetën. Kemi kaluar shumë kohë të mira së bashku edhe para se të lidheshim së bashku dhe kemi kulmuar në martesën tonë në 2004, 20 vjet më parë. Bëshë një dy dekada. Dy dekada, po. Dhe vajza tuaja. Po. Sa vjeç është e madhja? Dafina u bë 17 në fund vjetorit. Dhe Viktoria do bëhet 13 në korrik. Ti keni me jetë. Faleminderit.